Suksesit e ekipe të vllaznisë në futbol për femra dhe po ashtu e në volleyball kanë qenë temat kryesore të diskutime në emisionin Sport Arena këtë hënë në televizionin Rëzafa. Të ftuar në studio kanë qenë presidentët e këtyre ekipeve, Lazë Matija dhe Floren Zekja, që kanë premtuar se suksesit e tyre do të vijojnë edhe në të ardhmen. Mendoj që ajo do të jetë motiv më i madh për gjithë secilin prej këtyre ekipeve që të arrinë që në uniformat e tyre dhe në trupin e gjithë secilit sportista e derdhë të vlerësohet. Edhe me këtë stimuj moral, sepse nuk të tjepet mundësia shpesh një jetë që t'i mërësh të trofe edhe të vendosësh ato emblema në uniforme. Vllaznia Vajzë nështë du t'jetë afër ati objektivit, është një nërë objektiva që do t'na motivojnë vitin tjetër, që ne përveç objektiva tjerë, është edhe objektivit që të mërën kampionatin dhe të vendosit e jutë, që edhe Vajzat të anin vetin vlerësume, sepse me të vërtet e meritojnë një vlerësim t'ilë, sepse është një punë e madhe që bëhen me këtë ekip. Shpresoj që edhe ne të fillojmë të fillojmë bezdisim diket, kemi fillu nga U20-a, nga të rejat, edhe shpresojmë që vitin tjetër të fillojmë bezdisim me të rriturat. Unë kam thënë edhe herë tjetër në Shkodër, nuk është e vështirë me ban sport, sepse është ambienti ideal për të ban sport. Ka një tifozëri që mush pallatin si me para të rejat, me të rejat, është një tifozëri që mjafton të kesh të shofin që ka një pun të mirë dhe mushin stadiumin, pas ta është edhe që shqemi tort, është unë e kam thënë dhe herë tjetë dhe nuk do lodhe mas herë. Duke e thënë që ka një media, Shkodër që nuk e ka asë një qyteti Shqipëris, është një media për të marë shembull, si nga Tirana për dhe nga gjithë televizionit kombëtare. Në këtë emision është folur edhe për futbollin, dhe në studio ka qenë i ftuar trajneri Samuel Nikaj, që ka analizuar me hollësi, atë se çfarë ka ndodhur tek vllaznia këtij sezoni dhe jo vetëm.